Pushimeve kaq shumë të dashura për të gjithë duket se i erdhi fundi. Ditët e fundit të muajit gusht janë shoqëruar me largimin nga vendi ynë të emigrantëve për në shtetet ku jetojnë dhe punojnë. Në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend është regjistruar ditët e fundit një fluks udhëtarësh kryesisht në dalje. Nga të dhënat zyrtare nga autoriteti portual Durrës bëhet e ditur se në 4 ditët e fundit nga data 24 deri në 27 gusht kanë dalë nga vendi ynë 33.587 pasager me 8.287 mjete. Nga ana tjetër, mësohet se kanë hyrë përmes pikës kufitare të Durrësit 4.413 pasager me 1.127 mjete. Nga ana tjetër, lundruimet e dyfishuara të tragedive vijojnë dhe do të jenë në funksion nga e njëjtja deri të dielën.